prindrit që i kanë fëmijët në Çerdhe do ta kenë punën e regjistrimit më të thjeshtëzuar. Tashmë ato do të kalojnë automatikisht në Kopshte. Prej 2 vitesh Qendra Ekonomike e Zhvillimit dhe Edukimit të Fëmijëve ka reduktuar punën e kopshteve, duke lehtësuar procedurën e mbledhjes së dokumentave dhe kohën për prindrit. Ndërsa pjesa tjetër që regjistrohen për herë të parë do ta bëjnë gati një listë dokumentash për t'i dorëzuar në Kopshtin, ku dëshirojnë të regjistrojnë të vegjëlit e tyre. Shtetërore më mirë se seri ka më shumë prekupime. Ta si mbush 3 vjeç edhe ta regjistrojmë në Kopshtin shtetëror. Po, Kopshte shtetërore kanë qenë. Që ka më siguri si mbas me është privati, se ndjekin më mirë fëmijët, se kanë edhe më pak edhe, kështu që. Mësohet se 2 javët e para të shtatorit nga data 1 deri në 15 do të kryhet aplikimi, ndërsa kërkesa do të marrin përgjigje në kohë rekord. Gjithashtu në shtator do të rihapet një mini sezon aplikimesh me qëllim për të mbushur vendet që do të mbeten të lira nga ata që ndërojnë mendje apo nuk duan ta frekuentojnë. Kategoritë që do të përfitojnë janë familjet në nevojë, që përveç se janë të parët që pranohen në listën e aplikimeve, e përfitojnë këtë shërbim pa kurfar pagese.